unitor të Republikës Kosovës, që e përjashton çfarë do lloj pushtetit të ndërmjet. Pra, karakteri unitar është mburoja më e madhe e Republikës Kosovës që garantohet me kushtetut. Pastaj, jo çdo gjë është definuar në pakon e atisarit. Ne kemi kushtetutën, kemi ligjet, kemi aktet nënligjore. Si kurse që e kemi edhe marveshjen e 2013-ës, e cila saksëtësisht thot që asociacioni i komunave me shumicë sërbe do të bëtë si kurse që është bërë edhe asociacioni tjetër i komunave të Republikës o Kosovës. Po e ri përsëris, pra Kosova nuk ka, i kam dëgjuar me vëmendje mësimet që i kemi marrë nga presidenti Atisari, ne nuk duhet të frigohemi nga të drejtat që u ajapim qytetarëve tonë, pavarësisht se a janë shqiptar, a janë sërb, a janë turq, a janë rom apo të tjerë. Për aq kosa, ata e respektojnë rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Presidenti Atisari ka qenë vizionar dhe ka luajtur rol të jashtëzakonshëm, jo vetëm në kontekst në rajonin tonë, por edhe më gjerë. Ai ka qenë ndër të parët që ka avokuar për shembull për antarësimin e Finlandës në NATO, sepse Finlanda ka pasur një status neutral në raport me NATO-n. Një lloj si kurse që vazhdimisht na ka inkurajuar edhe ne që të punojmë, që të përmbyllim çdo problem që kemi me vendet që qinje për rreth, në mënyrë që sa më parë edhe ne vetë, edhe ne si Kosovë të bëhemi antarë të NATO-s. Aje kam bështetur çdo aspirat të Republikës o Kosovës për antarësim në mekanizmat e ndryshëm rajonal, por edhe evropian edhe transatlantik. Roli i ti, pesha e fjales ti, sa ka qenë e rëndësishme për lider të udhëhecit politik të Kosovës në atë kohë? Ka qenë njërë zakonisht e rëndësishme, sepse, si që thash, kur presidenti Atisari është emruar në atë pozit, në atë detyr, a i ka ardhë me një bagazh të madhë prapa vetës. Tashmë ka qenë etabluar si ndërmjet serios, si njeri përgjithshëm dhe si njeri që li kërkon drejtësi dhe rezultate. Po ashtu, ne kemi pasur, si të themi, sinjalet qarta edhe nga shtetet e bashkuarat e Amerikës, edhe nga kryeqendrat evropiane, që presidenti Atisari e gëzon mbështetjen e tyre të plot. Presidenti Atisari është koordinuar shumë gusht. Pas ka pas dilema, pikë pyetje se çfarë kontributi, çfarë lloj ndërmjetësi do të mund të jetë presidenti Atisari? Sigurisht që ne e kemi njohur si emër, ai ka qenë edhe më herët i përfshirë në procesin në Kosovë, ka luajtur rol në atë që njëhet si kapitullimi i Jugoslavisë, karshi NATO-s, kështu që nuk ka qenë emër i panjohur për ne, sikurse që se cili vëzhgues i vëmendshëm i proceseve të ndryshme të zgjidhjes së konflikteve në përbotë dinë që presidenti Atisari është një emër i respektuar. Për ne ka qenë në fakt një lloj garance që ky proces do të shkojë drejt. Edhe në fund rezultati doli ashtu.